faktorët kryesorë tani nuk duhet fshihemi, janë pak faktorët shoqëror, social, familje me pak fëmijë, kjo është pjesa kryesore që është mungesa e theksuar e shkollave. Por kemi dhe migrim në familje, është një fenomen i cili është bërë i zakonshëm dhe familja iket me dy faktorë. Familja ikën me bashkime familjare, por mos harrojmë se kemi dhe familje që praktikisht në Shqipëri përgjithmonë. Dhe kjo është problemi më i madh që ndodh në Shqipëri. Pra, kemi familje që nuk besojnë tek arsimi në Shqipëri, tek arsimi publik në Shqipëri. Dhe kjo po të referohemi shifrave, shqiptarët shpenzojnë shumë për arsimin. Pra shpenzojnë mbi dy fishin e atyre vendeve të bashkimit evropian që krenohet gjithë bashkimit evropian, por në fakt kjo nuk është një kuror për të mbrojtur. Kjo është një problematikë e madhe që kjo shifër, kjo përqindje e madhe që shqiptarët harxhojnë për arsimin, do të thotë që ne nuk kemi një arsim publik, një arsim normal në vendin tonë, pra gjithë arsimi privat shpenzojnë shumë para, por në vërtet, arsimi publik është shumë larg asaj që pa mund dhe duhet të ishin.